Çfarë shkruhet në atë kontratë? Që të gjitha të drejtat e imazhit të banorëve i kalojnë Top Channel-it për prodhimin e Big Brother VIP dhe sigurisht të gjitha imazhet që dalin, videot që hedhin vetë banorët në Instagram, nuk mund t'i hedhin pa pëlqimin dhe autorizimin e Top Channel-it. Këtë gjë e gjithë Instagrami, sepse të drejtat e autorit i përkasin Top Channel-it dhe të gjitha ata që nxjerrin të drejta apo foto apo video pa lejen e dhe autorizimin e Top Channel-it, ai është detyruar ti mbylli. Pra ti heqi të gjitha fotot dhe videot materialet me copyright Top Channel. Në kohët e fundit po ta shohësh, kemi vendosur që të gjithë banorët të vendosin një post poshtë fotove të tyre që të drejtat i përkasin Top Channel. Ok, në rastin e Luizit Vrasajt futej në Big Brother, ka thënë vetë brenda shtëpisë që nuk ka Instagram, pastaj ka treguar që është Mikesha e Jurgena që i menaxhon Instagramin, dhe pastaj ka thënë që po ma vaj Jurgena kur dal jashtë, mbas do ta kem sërish atë Instagram. Çfarë parashikon ligja, ka për a duhet t'ia kthej, a ka të drejtë Jurgena pra shoqja e tij që menaxhon Instagramin ta mbajë Instagramin e tij? Tani, Jurgena ka hapur në emër dhe për llogaritë të Luizit atë Instagram. Pa. Pra përderisa është një përfaqësues e tij në emër dhe për llogaritë të Luizit, duhet normalisht që autori është Luizi atë Instagram dhe duhet t'ia kthej. Megjithatë, Luizi kur ka qenë aty brenda, përveç të drejtave që i ka kaluar Top Channel-it për imazhin e tij, ka firmosur edhe një kontratë tjetër që është kontratë menaxhimi, ku edhe të gjitha rrjetet sociale, jo vetëm Instagramit, ia lënë në menaxhim Top Channel. Dhe Top Channel ka kërkuar realisht që të gjitha rrjetet sociale të kalojnë në menaxhimin dhe të jenë në pronësi të Luizit, por është treguar dhe me një lloj mirëkuptimi në kundrejt Jurgenës, që i ka kërkuar që edhe ta bashkë menaxhojmë.